shkruan Gjergj Zefi. I mbetur gjysmë gërmadh prej tërmetit të nëntorit, i pisët në çdo cep, krejtësisht në dorë të bandave, atyre të vjetrave dhe të rejave të dala në sipërfaqe prej mungesës së rendit, dursi me gjithë çfarë përfshin ky qark është në prag rënimi. Rallëherë është parë dëgjuar që një zonë jetike, industriale dhe ekonomike e një vendi t'i lihet në dorë shkatërimit në këtë farfeje. Të vizitosh dursin këto ditë edhe pse piku i sezonit turistik ndjen keqardhje, asgjë nuk lëviz më në durrës. Pushteti vendor ka pushuar se ekzistuari, pushteti qendror ka harruar dhe bën sikur mundohet të vërdor, kur në fakt u bën muaj tashmë që Durrësi është dënuar me vdekje, por pse po shkatrohet kështu Durrësi, kujt i intereson kjo politike poshtër që po i merr shpirtin një zone ndër më vitalet në Shqipëri? Natyrisht arsyet ekzistojnë dhe janë të qarta si drita e diellit. Kjo qeveri mafioze e ka një plan dhe ai është shkatrimi i Durrësit. Përndryshe, si do të marrin jetë resortet e kapobandave të shtetit në jug? Si do të vidhen tokat dhe pronat e shqiptarëve në zonat elitare të Jonit? Si mund të privatizohet ndryshe një territori tërë për interes të një grushti njerëzish që lëvizin fijet e pushtetit? Mund të bëhen të gjitha këto duke çuar në gjotin Durrësin. Ironi e madhe, po të mendosh që kombanat kanë vite që bien, por kombanat bien për kë kanë vesh dhe për gjatë gjithë këtyre viteve pa kush e vuri ujit në zjarr për të vënë dorë mbi njeriu që punoi me zellin më të madh për t'i hapur varrin qytetit të tij, Vangjush Dakos, pronar i çdo pasurie me vlerë i qytetit, pronar i 80% të portit të Durrësit etj., ish kryetari i bashkisë, njerëzit e të cilit komandojnë edhe sot, zhduku çdo pasuri historike të trashëgimisë dhe pron me vlerë të Durrësit. Sot qyteti mesjetar është vetëm një grusht betoni i degraduar, pasi i morën çfarë kishte. Bandat e qeverisë kanë kthyer syt nga jugu, Durrësi nuk u intereson më. Përkundrazi, për të përmbushur planet e asaj që po ndodh sot në bregun e Jonit, Durrësi duhet shkatëruar. Dhe ja ku jemi, një strategji e menduar deri në detaje, që për fat të keq ka filluar të jap efektet. Skandal, një nga qytetet më të mëdha në Shqipëri është pa kryetar bashkie. Pas spektakleve të dhëna për publikun me ish kryetaren Sako dhe të tjerët që erdhën pas saj, bashkia ka dalë jashtë funksioni. Drejtohet nga një ish specialiste që ka punuar në drejtorinë e shërbimeve në këtë bashki, që sot e gjithë ditën i është mirënjohëse dhe shërbyese ish kryetarit famkeq Vangjush Dako. Skandal. Sot Durrësi është 100% në dorë të bandave kriminale. Durrësakët janë të terrorizuar, sikur të mos mjaftonin bandat e famshme. Tani rrugëve enden banda të reja që grabisin njerëz, banesa, biznese. Mungesa e rendit dhe varfëria i ka dhënë efektet. Durrësi është në kaos. Skandal. Bregu i Durrësit është pushtuar nga policia. Nëse jugu lulzon me bare e restorante, me muzikë të lartë e shkuma party, në atë çfarë përfshin bregu i Durrësit, për çdo biznes që mundohet të mbahet në këmbë, kërcet gjoba 10 milionshe për çdo tingull muzike të dëgjuar për tej gardhit rrethues. Policia shoqëron pronarët, jep spektakël dhunë dhe e bërtet. As miza nuk duhet të fluturojë në Durrës. Skandal. Durrësi vazhdon të jetë i shkatruar. Tërmeti e tundi, qeveria e harroi. Jo më larg se dje banorët e Durrësit dolën në protesta për t'i kujtuar qeverisë se godinat e tyre janë të pabanueshme. Ku shkuan premtimet? Ku shkuan fondet? Durrësi është lënë në dorë vdekjes. Pse? Sepse bandat e qeverisë tani kanë syt mbi jug. Atje janë perlat e natyrës. Atje është llokma e madhe ende e pashqyer e këtij vendi. Atje është objektivi. Skifterët janë hedhur në sulm dhe resortet e jugut janë plani kryesor i ditës. Agjencia Shtetërore e Kadastrës e ka kryer detyrën. Këto ditë janë mbyllur tre llojet e hartave të jugut për të njëjtat prona, për të cilat është punuar në fshehtësi të plot dhe prona do të shpërndahen sipas interesit të më të mëdhenjve. Hartat e ndryshme të hartuara nga vetë shteti janë thembra e Akilit. Sipas interesit, përdoret harta e pronave. Pronarët e ligjshëm do të mbeten dyerve të gjykatave, ndërsa kriminalët e pushtetit dhe të pronave do të gëzojnë. Tani dhe për shumë vite më vonë, ju kujtojnë që ky skenar është përdorur vite më parë me Durrësin, qytetin që tani po e lën të vdesë, qytetin që është në grahmat e fundit dhe të gjitha gjasat janë që pushtetin e ardhshëm, ato të cilën qendë e politikës po hahen çdo ditë, ta gëzoi pikërisht ai që do të shlirojë Durrësin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.